Në nderim të 28 nëntori, ditës së flamurit shqiptar, është bërë përurimi i parkut memorial në fshatin Shajkoc të Podujevës për herojnë Hasan Ramadani e Ilir Durmishi së bashku me martirët. Në nderim të tyre, morën pjesë personalitetit të shquara të jetës ushtarake e politike të vendit, me që rast thanë se gjaku i derdhur i dëshmorve përbën lavdin sublime të këti fshati. Asnjëherë të mos harrojmë. Nuk është obligimi ynë të nderojmë vetëm dëshmorët, të nderojmë edhe luftëtarët që i kemi gjallë mes nesh, sepse ata përbëjnë krismën e vijushme të pushkës edhe për sotmen edhe për të nesërme. Investimi i këti parku memorial, apo i kësaj plakë të herojnëve e shumë dëshmorëve tjerë e martirëve këti fshati, e kësa e rëthine, që dhanë më shtrajtë një jetë për liri, është investim në historinë tonë, në njërën anë, por edhe dëshmi e gjenocidit sërbë mbi Kosovën tonë. Po bështishin këta triba, që janë këto dy faqe, asë ne, pjestarët e ushtrisitarët Kosovës, nuk do të ishëm këto dhe nuk do të kishëm rrugën e trasuar për ta përfunduar këtë luftë dhe për ta shporën nga këto armiku shekullor. Në Albani, Hasan Ramadani ju bëroje këti vatonje. Me recitimet të ndryshme të fëmive e me valet të shoqërisë kulturore artistike Flaka e Lapit, u përmbyllë edhe ceremonia në fshatin Shajkoc të kësaj komune.